Mbyllet fushata e bëshkis Tiran për mbjellje në 120.000 pëmve. Finalizojmë një fushat fantastike për Tiranën, që në dha energjit gjithve dhe si një familje madhe unë ngritëm për një nevoj që kishtë qytetit. Vetëm bashkia nuk ja del do, nëse gjithë nuk punojnë për qytetit. Kure bashkia Guvilia i tha se për shkak të interesit lartë të qytetarve dhe kompanive që janë registruar në listë pritje për të dhuruar pëm, mbjellja nuk re qytetit nuk do të ndalet, për këdoj që dëshiron të lor një gjurëm në Tiranë kështu që do të të iftoja gjithë, vazhdojnë i vetë, asë nuk ka monopol gjelbrimi, se cili për nesh mund të abëj këtë në lirin e ti. Jam sot mbi të gjitha krenarë për një gjë, jo vetëm për 120.000 pëmë, por për faktin që 120.000 pëmë përfajsojnë 120.000 njërës, që se cili vuri rënjë, jo vetëm në mënyrë metaforike, po dhe fizike në qytetin tonë. Për të rigjallëruar zonën, krasë për mirësimit e infrastrukturës bëshkja e tiranës, po organizon aktivitetet ndryshme sportive. Vili i ftuaj sportistët, por edhe qytetarët e apasionuar pas këtyre aktiviteteve që në 10 qershor të bëhen pjesë e garave dhe lojrave të ndryshme që do të zhvillohen në parkun e Farkës.